Ti e deshe me më sjell te ajo me bë lojë. Erdhe në lavanderi. Me tut. Me tut. Jo, nuk dua unë të qesh me të. Nuk dua, më nuk do të kem asnjë marrëdhënie. Po ça dita unë më vëlla. Po ti e di, si se. Jo, më zemër. S'e di ti? Po çu me tut, di çato për çato ja, po në rregull çet paska tut. Fare. Po çet çova të paska tut. Fare, mo nuk dua, është e drejta ime. Çova të paska tut. Edhe tash që u bë ti u tute një sekondë dhe po largohesh. Jo, mo me qesh me të nuk. Që... Ajo ka mirë, mo ti nuk e kupton pak strategjinë. Kaq naiv je ti, po ti nuk je naiv. Ti je lojtar shumë i zgjuar. Nuk e kupton ti strategjinë e saj të këtyre ditëve. Po s'po futet. Që ngeli, më dëgjo pak. Po s'mundet më fut. Më më lëre të futme, nuk po flas për të futme. Po di bro ka mundet mu bë funny nëpër shpi këtu? Po. Po mundohet gjatë gjithë kohës të tregohet allegro, që po bën me qesh, po rregullon, po ja tha dhe Danja më, ja kanë thënë gjithë me radhë. Këtë po mundohet të bëjë, merr vër jastiqe në bark, vër jastiqe në kurriz, vër paruke, hajde tremb njerëz, duke dash me tregu që shiko se kjo është ana ime. Unë jam një njeri funny, leje ça kam bërë këtu agresive. Jo, nuk është kjo. Nuk është kjo. Po e bën vetëm për nominimin me shku finaliste e parë. Jo, unë nuk jam këtu për të çu Rozanën finaliste të parë. Në kurriz. Jo, po nuk jam. Jo, pra ty është të interesu Rozana, s'po i mban lojën. Jo, s'po të interesu. Ti po ja mban. Ti shkele fjalën tënde. S'ja maj ta lojën, thirri Danja, se dita që po të më tut Rozana. Pse e vazhdove me mua, këtë po them unë. Po në rregull më dashtë me çu me tut. Jo, po i vazhdove lojën domethënë. Në vend që ti thoje, ej, atë që i ke thënë, ça po do? Ça po do me mua? Atë kam thënë s'du me çu mirë me ty. Po ke moment, moj, po ke moment se çoj mirë me ta, moj. S'bëre këtë? Se e bona, po e bona, moj, po mos fola më me ta. Mirë, Besart, bëre shumë gabim që erdhe dhe më the mua në lavanderi shko më merr një bluze. Po shyqyr po që jam pak inteligjente me e kuptu që po doje me më bë po një lojë. Po s'hapa muhabet. Kaq. S'hapa muhabet. Po nuk ma mori mendja për këtë fare. Mendova se i kisha marrë Loredanës atë majmunin dhe doje të dilja unë nga lavanderia. As nuk shkova me bo naj muhabet me ta. As mi me bo naj lojë me ta. Jo, ti i ke thënë fare, s'du me çu fare fare, po as mirë me të s'kam. As mirë. Po sa s'kam me ta. Ti më ke thënë. Kur më ke pa me Rozanën? Ajo është me çu mirë. Po s'më ke pa me Është me çu mirë. Po s'më ke pa bre zemër edhe a ndodhi në lojë. Po pse s'më sheh me Rozanën bre? S'pe çoj mirë me Rozanën. Po se fola. Se jo bre pse fola bre. Jo bre vallahi jo. Jo bre pasha për Enin bre Egli. Ore unë këtë që thua ti du të jetë. Po që kjo është bre Egli se po, po s'fol. Po diçka tjetër. Po në rregull që e prona unë do me Rozanën ti s'ke aty ti s'di ku ke në dhomë, ku ke ardhur po në dhomë ku ke ardhur. Po s'ka s'vazhdova për unë zemër, jo, as me jo, fol me ta, as me Po s'bona për senën me Rozanën, as hina muhabet as sen bre Egli. More mund ta bësh, vetëm më prano të ta them mendimin tim. Po Egli për pranë, po po ta pranoj më menimin. Po ti të autorit s'pe pranon çka çka vetë autori e ka bo këtë sen. Pse e boni? Qëto është këtë keqkuptimi, zemër që je tu myt për zgjallë me qëto menime. Pse e bëre? Po pasha Zot, apo të kallzoj moj pse e bona moj. Hini do vap me më tut. Edhe më tuti, edhe më tuti, edhe më thirr ty. Nuk ke me plan, bre, valla bre, nuk ke me plan. A e kuptoj që ke bërë gabim? Po jo, më s'kam bërë gabim. Po ke bërë gabim. Po jo, valla. Po po. Po Egli nuk e ni veten, po, po pse s'pe ni veten? Po dua të qesh më me të, me çfarë më është, tu nuk kam dëshirë. Po mos qesh më, kush po ta po të thëmën ty kesh që t'ja dhëm të Pse më thirre mua? Po zemër, a kem në të lutën ti? A erdh vet, kush e thirri? Edhe hini tani aty me shty, hajde të shty, Eglin të shty. Po unë si folë shpirt jam. Unë në kesha, po unë s'majta muhabet mo me të, nëse kisha bo. Po them që bajte Fill tash më shku te Lori kafe, tu e pi kafen, tu bon strategjia, ruju. Po se bëj mo, o Egli, e ke momentit. Nuk po them që bëre këtë. Po them që bëre atë që po bëre, vetëm atë po komentoj. Po ke momentit bre shpirt jam, bre jo, ke momentit. Pse nuk ka për po, mua Po bre ke momentit, bre u bo bajat, bre vallahi, u bo bajat shtëpia bre. Po e bën, po e bën vetëm për t'u treguar Po le të bën, moj. Po jo, mos është e shtirur, po e bën kastile. Po, nuk është organike. Po ti ani shko thuja asaj, më le mua, po du te ti. Po jo, nuk po du me i thënë asgjë, se unë nuk do t'ja mbaj atë lojë. O ty po të pengon loja saj, po ma nin mu. O zemër, a bën veç një minutë. Unë po du ti pse je tu kajt me mnajt qëtu le ma Rozanën vëlla. Le lo apo do. Se shoh vetëm padrejtësi këtu nga mëngjesi deri në darkë. A don mu shtëpi ajo me lujt funny me pshtu në meni le këtu. Unë s'po du me një ato me ty. Ti ke qenë ai që the nuk du me çu më po mirë me ty mos mu po afro më të bësh asnjë lloj gallate me mua. Dje nuk bëre po asnjë. Po kush është e çu mirë? Kur ne po luanim bashkë. Po kesh të lut zemër s'kam kohë për negativitet. A jam tu kënaq? Jo, kisha për të vetëm e them pse. A jam tu kënaq? Se po vjen këtu. A jam tu kënaq? Jo, që të No, zemër, në trunin. Jo, po fjalët e tua, jo po çfarë do fjalët e tua. Prit më vëlla. Akuzat e tua kundrejt saj. Është truni. unë jetë e zemër, është menimi, jetë unë s'jam as ju zemër, jam tipa të ndryshëm, moj shpirt jam. Po rri koherente. Zemër, rri ti po koherente, në as ti. Edhe për ty bashkë. S'po du m'ja nis me fol, s'po du m'ja nis me fol, sa herë s'e kon koherente, s'po du m'ja nis me fol se po bosh keq. Po jo po bosh keq. Po s'po du e di ku hin. E di ku hin, Ma thuaj momenti kur i kam thënë dikujt po nuk me mu zemër, nuk bëhesh. Veç me ty, veç me ty, veç me ty, veç me ty inkoherente, veç me ty inkoherente. Me Aldon apet je përlojë kthy apet. Le tash ti. Zotri, Jo debate si që ke pasur ti me Rozanën, me Gertën, ku jam po me Gertën? Në rregull që unë kam debate ndryshe, unë kthejna. Që unë kam atë më po unë kthejna apet se si njeri jam. Ti ki do më të vogla, po edhe në kthesh apet s'kam faj. O zotri, nuk të ka thënë njeri gjë. Ti ish ai që the ti s'ke për të çu më kurrë mirë me mua në këtë shtëpi. Jo, mirë. S'ka mirë me mua. Po po pra, e bëre. S'bëj sa. Mo që shikon besu si besoj. Mo që shkon ka tre ditë. Mo që shkon ec me të seci. Mo që që shikon besu si besoj. Mo nubi nubi s'ka. Mo me me bona lë më shumë i thonë jo. Kurgjë s'ka me ta vesh për Kurgjë. Unë që aty keshëm.